ajo pjesa kur kom fillu shkollën, domethënë shkollë fillore s'ka post bullizëm, se jena kom me një fshat, jena kom me një rreth, jena kom një familje. Në pjesën e shkollës mes më kon fjala më shumë di që na ka vrar kur për dur katunor. Një shprehje shumë e keqe, shumë e rënd. Thashë e ka vrar çdo tri që na kon pjesë e fshatit që jena ardhur në qytet me vazhdu shkollimin e kërcënat. Që që ke menagju këtë pjesë? U konë shumë e fështijela. U konë shumë e fështijela se ke mendu gjithmonë që ata janë një shkollë më nalë sene. Ku mendu që shumë përpora janë pe neve, po ju nuk u kona e pjesa që ata janë konë para neve. Jena konë njësoj. Jena konë të barabartë. Ku ka pjesa e mësimit, ku ka pjesa e kulturës, ku ka pjesa me morë pjesë në gora, ku ka pjesa me morë pjesë në sport. Jena konë të barabartë. E atu e kumë po që jem të barabartë. E ju të bullizum për da njerëzve caktum që të ta përmenjë në gjistë. Dhe me thonë, fjolla që përmenjë të ti, dhe me thonë, qatë shumë të ka vrasa që ti e mojnë men në kujtetë gjithë? E mojnë men edhe sëtë, shumë e mojnë men, shumë më vretë, se pijeri që jam thonë. Po, se së... Ti shkon kërku, me si me kësha menagju shumë a mirë. Ve se që po, normalisht, që dhe me thonë, në sotat tila në mirë e gjenë me menagju situatën vetë në dorë këtë pjesë. Po edhe një pjesë e shoqërisë është aja e cila nga shty njeve që dhe me thonë, më një të bullizum për shak të refit. Dhe me thonë, ka rase ku për shamëll ti bullizosh prej një kolegu të se shokës e gjithka, edhe pasaj është aja pjesa ku ty e të shtynja dhe shoqëria, dhe më thonë, edhe më shumë të shtyn në atë fluksin e bullizmit. Po sot, a ndjenë bullizm në pika shkurta, apo më nëshmi të i kalu me menagju? Besoj që tash për ku që e kem kontrol, për mushin që e kem kontrol. Nuk është që nga vretë shumë... Si merë për bazë? Jo. Sepse du më konë që këtë që jabë, i vërteti real. Shumë mirë, bujarë. Bujar, ju tha që ju të këni tashmë në Perizaj edhe punoni atë. Kallëzëm paka shumë, dhe me thonë, qysh stabilizove ma me jetën në qytetë. Se me që vetë e thajë që ku marrë për një fshatit, është pak, dhe me thonë, qaja që ka shqetsu, po pasaj qysh e ke përjetu edhe qysh vazhdojnë më konë jetën në qytetë, edhe pse... Një jetë për fshatit në qytetë, në qëfë se i menagjën situatat, i menagjën senet, nuk është shumë e pështirë. Nuk është shumë e pështirë, neve kishë nga ka bo për fshatin qytet, është gjithë mërë, me gjithë një tarë me matë mirë, shkoki punës, shkoki fëmive, shkoki shkollimit, se më shatë po ditë, tash po ko shumë pengesa, edhe kjo konë që nga ka shumë të me ardhë, me jetu në qytet.